Băi, Vlad, în fotografie familiară, ești busiesnic? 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 Dhe në sarandën kaq progresive, në tabelë mund të gjeni dhe karta telefoni AMC. Ua, edhe plus. Shi, qëpe. AMC në 2019. Si e bën këtë mu? Ua. Kërkojmë pastruse për restorant. E thoni ju që punë s'ka. Kërkojt pastruse për restorant. Ja dhe një varkë e bukur atje, që nuk e di pse kanë vënë mes të vendit. Tani o do jetë restorant, o do jetë për dalë vërdalë, ose do jetë në një personale. Nuk e di që është. Më pëlqeu. Ka dhe flamurin atje mbi vete, që valbit. Era po frynë nga veri perëndimi. Atje është Korfuzi. Atje ishim ne në cep fare. Pa brenda atje është qyteti Korfuzi. Këtë është pjesa veriore që u tregoja. Nuk u tregova Korfuzin. Këndo njëm dyja. Ja, atje e keni Korfuzin. Këtu ka lulet të tjera, mos i prek lulet. Heq fare, mos i prek. S'lejohet i prekësh. Ah, të zinjtë ne. Kanë ardhe këta skandinavët. Kalojnë shumë e çanta në krah. Vi shumë e gjupon vëtra. Me këpucë se kuve, me këpucë të tërë. Këtë ju. Këshu janë, që ditë shumë këta skandinavët.